Në këtë pjesë të studio live do të flasim për situatën më të fundit dhe problematikat e dosjes së FBI-s me ish agentin McGonigal të përfshirë, por dhe daljen e emrave të zyrtarëve shqiptar. Do të lidhen në këto momente nëpërmjet Skype-it edhe me aktivistin shqiptaro-amerikan zotin Geri Kokalari. Zoti Kokalari, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë për studio live. Faleminderit. Duhet ta fillojmë këtë intervistë me dosjen e FBI-s me ish agentin McGonigal, ku kanë dalë edhe emrat e zyrtarëve shqiptar. Më jepni një koment për këtë çështje. Well, it's a little surprising. Është pak e habitshme për mua. Detajet, më duhet ta them, ende janë të paqarta. Nuk e kuptoj ende se nga doli si çështje, por pash diçka interesante një ditë më parë, që agroneza, që i ka dhënë parat McGonigal, $225,000, hodhi ujë të ftohtë ndaj akuzave të Sali Berishës, por duhet thënë se ajo që Neza ka bërë është një krim federal. Unë kam përshtypjen se në këto momente Neza është në kontakt të ngushtë me FBI-n. Unë nuk e di se ku është, por mesazhi i tij erdhi nga New Jersey. Pra, ajo që ka bërë është jo ligjore. Pasi me sa kam parë, ja ka dhënë parat kur McGonigal ka qenë agent i FBI-t dhe kjo gjë nuk lejohet. Dhe nuk duhet të harrojmë që ka patur dhe një shkelje nga McGonigal, pasi punojësit e FBI-t janë shumë profesionistë për të bërë gabime të tilla, por dhënia e parave ngre shumë pikpyetje. Dhe kjo më bën të mendoj se FBI ka marrë në pyetje Nezën ose ky i fundit po bashkëpunon. Sepse i kam thënë nëse nuk bashkëpunon, rrezikon burgun por edhe deportimin. Pyetja kryesore është se nga dolën $225,000, janë shumë para. Ai erdhi nga Shqipëria në vitin 1993 dhe merret me biznes këtu. Por prap, janë shumë para dhe nuk dihet nga dolën. Tani është edhe shtetas amerikan dhe si i tillë, paratë e tij duhet të taksohen. Ai ka deklaruar ai ato tek autoritetet tatimore, pra e ka futur veten në më shumë të lashe, pasi do të jepte parat një agentit të FBI-t për të organizuar takime. Kjo është si një i verbër që drejton një të verbër, por duket edhe sikur shtetas të tjerë shqiptarë kanë gjetur një rrugë të shkurtër, e cila ju solli shumë të lashe. Ka patur reagime edhe të mediave në Shqipëri dhe disa politikanë që deklarojnë se parat zotit Neza ja ka dhënë edhe zoti Rama, që të korruptonte zyrtarin e FBI-s. Me sa keni parë dhe lexuar edhe ju, a ka prova për këtë gjë? To my knowledge, it's just speculation. If it's true, it'll probably come out because në njohurinë time, kjo është e pavërtet, pra një spekulim, por nëse është do dali si fakt, duhet të jemi të qartë në një pikë. Kjo dosje është një ditë e keqe për agronezën, për McGonigal dhe për kudo tjetër që është i përfshirë në Shqipëri ose jo. FBI është në një presion shumë të madh në SBA, sepse tani republikanët janë në drejtim të komisioneve hetuese në Kongres dhe bashkë me FBI-n mendojnë se ky institucion nuk kish përdor kundër tyre dhe padyshim do të shkojnë deri në fund pa pyetur për asnjë politikan shqiptar. Dhe nëse rezulton e vërtet kjo gjë, që një politikan shqiptar ka dhënë rishfet në një agentit të FBI-t, nuk do të pritej shumë mirë. From the political class in Albania was funneling money into Neza's hands to bribe an FBI agent. I don't think that's going to sit very well. I understand, but this is not the first time that FBI... Kjo nuk është hera e parë që politikanët shqiptar përfliten për kontakte me FBI-n. Ju e njihni historinë shumë mirë. Ka patur apo jo kryeministra të tjerë, duke filluar me zotin Nano, por edhe me zotin Berisha që të kenë patur edhe takime me FBI-n. Am I right? It's funny you should mention that because when this all came up, kur doli dhe ky lajm, shkova pas në vite, 10 vite më parë, ku bazuar edhe në ligjin për informacionin në SBA, i kërkova FBI të gjithë dosjen që kishin për mua dhe denoncimet e mia për Shqipërinë, dhe mora një kuti me letra me qindra flet, mes të cilave edhe dokumenti që kërkoja një takim mes Berishës dhe FBI-t, kur ne kooperonim bashkë për të përballur me çështjen e Fatosnanos. Berisha i takoi agjentët e FBI-t në një vizitë në SBA. Dhe agjentët pas takimit deklaruan se ishte shumë nervoz, nuk kishin besim. Pra, dëshmoj për fakte korrupsioni ndaj Fatosnanos, por që nuk dha asnjë fakt, sepse Berisha e kuptoi se përballë kishte njerëz shumë serioz dhe u solli një fëmijë i vogël. Nuk i dha asnjë provë dhe gjithçka është në dosjen e FBI. But by the same token, he didn't give them any information of any value. So, and that's also in that file that Pra ju po thoni që edhe zoti Berisha është takuar me agjentë të FBI-s, por ku? Yes, he did. Në Shqipëri apo në SBA? Both, well, first of all, I would assume that all Albanian
në të dyja vendet, por fillimisht më lejoni të them se të gjithë liderët politik shqiptar janë takuar me zyrtarët e FBI. Nëse se ka bërë, ka patur një problem me FBI-n. Unë kam rregulluar takimet të Berishës së SBA kur ishte lideri i opozitës me kërkesën e tij, me idenë se kishte informacione për korrupsionin e Fatostanos, por Berisha foli me përralla dhe tha shitheme. Nuk po mbroj Fatostanon, sepse ka patur dhe fakte për Fatostanën në dosjet e FBI-t. Which were also in the file that came back to me from the FBI. And what about the other leaders? Po përse i përket liderëve të tjerë politik, ju thatë se me shumë gjasa janë takuar me agjentët e FBI-s. Well, I don't have facts about that. I'm just assuming that that's the case. I mean, Albania is Nuk kam fakte për këtë, por supozoj se ka ndodhur, sepse Shqipëria është një vend tranzit për kalimin e drogës. Nuk është sekret, për pastrim parash, që nuk është sekret. Pra, agjentët e FBI-t kanë ndihmuar SPAK apo dhe agjencitë të tjera për t'i trajnuar, dhe do t'i ishte normale që t'i takonin. And again, one would assume that along the way they have met with senior leaders in the Albanian government. It would be normal from what I can see. So it's not something unusual. Pra nuk është diçka e pazakon që zyrtarë të lartë shqiptar ose politikan të takojnë përfaqësues të FBI-s këtu. Because I I'm don't think asking, so. Given Albania's Duke parë historinë e Shqipërisë, nuk është çudi, sepse ka patur shumë arrestime edhe në SBA për trafik droge apo krim në shqiptar të përfshirë. So the FBI has an interest in this because it's become a nexus for criminal activity. I'm asking this question because I have followed the reaction. E bëj këtë pyetje dhe po insistoj pak sepse nga klasa politike një pjesë e konsideron diçka të gabuar nga zoti Rama të takojë përfaqësues të FBI-s. Let's say FBI representatives. Well, then he's calling. Kjo është e gabuar si qasje, sepse Berisha është vetë me ata dhe nuk e di se çfarë ka folur me ata. Dhe nga ajo që lexova, është se oligarku rus që po flitet, erdhi në Shqipëri në momentin kur Berisha ishte në pushtet në Shqipëri dhe nuk e di se për çfarë po flet. Dealings that came up regarding Albania, these occurred when Berisha was in power. So I don't know what he's talking about. I have another question regarding this topic. Do you think Në lidhje me këtë çështje dhe të FBI-s kam edhe një pyetje. A besoni se ka patur dorë FBI-a në deklarimin e zotit Berisha non grata? Of Mr. Berisha non grata? No, I think Berisha, the person who has his hand. Jo, nuk ka patur. Personi që ka marrë më shumë përgjegjësi në deklarimin e tij non grata është vetë Sali Berisha. Ai e siguroi non gratan kur ishte në pushtet, sepse nuk dua të përsëris veten, por ne e dim se çfarë bëri në Gërdecit. E dim se çfarë bëri me Armon, me Alpetrolin. Tani kanë rihapur dosjen e 21 janarit. Dhe kjo është diçka shumë e mirë sepse personi përgjegjës për sanksionin ndaj Berishës nuk është Anthony Blinken, nuk është FBI apo George Soros, por është vetë Sali Berisha. So the person most responsible for the sanctions against Berisha, make no doubt about it. It's not Anthony Blinken, it's not the FBI, it's not George Soros, it's Sali Berisha. And regarding Gërdec, you have said that is a good thing. Në lidhje me shpërthimin e Gërdecit, ju thatë se është diçka e mirë që është rihapur hetimi. Përse mendoni kështu? A ka diçka të pazbuluar ende në lidhje me të? The Attorney General has not taken? Yeah, well, I'm glad you brought that up because in that same file that came back from the FBI, I found Të falenderoj që më pyete, sepse në të njëjtën dosje që më dha FBI, gjeta diçka që kisha harruar. Përfshir një email që i dërgova ish prokuroris Ina Rama në mars 2008 dhe pash edhe lajme se Berisha në ato kohë donte t'i bllokonte këto hetime dhe i bënte presion Ina Ramës. Berisha had basically tried to obstruct justice and pressure Ina Rama into to avoid investigating issues like Gërdecit. Kjo kuptohet. Familjarët e Berishës ishin të përfshirë në mënyrë direkte në atë aferë. Unë i dërgova Ina Ramës një javë para shpërthimit një letër të detajuar për kompaninë AEU dhe nuk pata asnjë reagim nga ajo. Nuk e di nëse u kompromentua hetimi apo u tremb, por unë e kontaktova të direkt. Mr. Dumani they should go back and look at the original evidence about Gërdecit. Tani e sugjeroj zotin Dumani që të jetoj mirë, pasi ka dëshmi të ish punojësve në Gërdecit, sepse aksidenti do të ndodhte me siguri. Kishte municione kudo që dëmtoheshin, kishte njerëz që pinin cigare dhe kishin fëmijë që përdoreshin për demontimin e armëve. Pra, ishte një aksident që do të ndodhte, por të gjithë gënjejnë që nuk dinin gjë. Me Berishë që tha se nuk dinte për baxhanakun e tij.
Pra ai e dinte mirë, por ka edhe prova që Skëlzen Berisha ishte duke bashkëpunuar me Deliogji, i bëi thirrje kreu të SPAK, Dumanit, që të shkojë me themela sa historie, por dhe kompani Southern Armo, një kompani amerikane që drejtohej nga Patrick Henry, në kontraktori Deliogjit, dhe pajisit e tij u shkatëruan në shpërthim. Unë kam folur me një person që punonte për kompaninë e tij dhe që po rrinte në një hotel larg shpërthimit dhe më tha që toka u shkund. Këta janë personat që duhet të merren në pyetje. Dhe mbi të gjitha, generali Luan Hoxha, që vetëm pak para se të merresh në pyetje, u largua dhe fitoi azilin në SBA, që besoj se ka patur një marrëveshje. Me sa di, është në Bronx dhe duhet të thirret për të dëshmuar. Nuk mund të ketë një hetim të thellë dhe të plot për Gërdecin, nëse nuk thirret për të dëshmuar Luan Hoxha, Fatmir Mediu, kush ka punuar atje, por dhe përfaqësues nga kompania AIU. Bën mirë me Skëlzen Berishën që e thirrën, por shpresoj që të shkojnë deri në fund kësaj historie. But they have to be serious about it. And I don't know how serious Dumani is. No one else seems to have taken any of this stuff very seriously. I hope he's different. Mr. Kokalari, do you think that is the right time? Zoti Kokalari, a mendoni se është momenti I mirë për të bërë drejtësi në lidhje me këtë çështje? Uncleared. Which issue are we talking about? Gërdecit? Për Gërdecin. Well, the one thing that hasn't changed. The explosion occurred. Një gjë të mëshme ka ndodhur. 26 veta humbën jetën nga një shpërthim I fortë. Pra kemi të bëjmë me neglizhencë apo ngjarje kriminale, por duke parë kushtet e tmerrshme të punës në atë fabrikë, nëse do ta quajmë të tillë, të gjithë e dinin se çfarë po ndodhte atje. Ambasada amerikane e dinte se çfarë po ndodhte atje. Unë nuk e di nëse lejohet të pyeten zyrtarët ambasadës, por disa mund të pyeten në lidhje me atë se ç'po ndodhte në Gërdec, pasi ishin parë shumë makina të ambasadës para shpërthimit. You're allowed to do diplomatically in terms of questioning people, but maybe some of the people that worked at the embassy should be brought in for questioning. I understand, and I want to ask you some political questions. Dua t'ju bëj disa pyetje politike. Kemi qartazi 2 parti demokratike, një drejtuar nga zoti Berisha dhe një nga zoti Alibej. Sipas jush, kush besoni se do të fitojë? A besoni se zoti Berisha do jetë kryetari I saj edhe de jure? Chairman again, de jure I'm speaking, not de facto. I don't know the internal dealings in the Democratic Party. I don't have enough time. Nuk e kam të qartë dinamikën aktuale të Partisë Demokratike, por mund të them me bindje se për sa kohë Berisha është në krye, ajo është një parti e vdekur, sepse ai I ka sjell vetëm vdekje dhe shkatërim Shqipërisë. Nëse se bëjmë vetëm do të humbasin, por e vetmja mënyrë që të jenë një forcë besueshme politike është ta largojnë Berishën, të vinë një gjeneratë re në krye të partisë dhe të bëhen partia e të ardhmes. Ata duhet të jenë një opozitë legjitime. Por me Berishën në krye është e pamundur. Get rid of him and bring up a whole new political class to run the Democratic Party, because there should be legitimate opposition in Albania, but with Berisha running the Democratic Party, it's illegitimate opposition. Mr. Kokalari, at our last interview, Zoti Kokalari, ju thatë në intervistën tonë të fundit se zoti Meta mund të deklarohet non grata, por s'ka ndodhur ende asnjë gjë e re. A besoni se ndoshta është bërë një marrëveshje e heshtur apo jo? Maybe an agreement with the State Department or not? I doubt it. Nuk besoj se Departamenti Amerikan I Shtetit do të bënte marrëveshje me njerëz të tillë. Pse? It just seems to me that again, speculation on my part. Unë kam patur mendimin tim dhe ende e kam që nëse ka kandidat të denjë për të saksionuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai është Ilir Meta, sepse e kam thënë që shumë nga këta individ e duan dhe do të qëndrojnë në politikë vetëm për para. Nuk e di nëse kanë bërë diçka të mirë për Shqipërinë apo për demokracinë shqiptare. Ata kanë menduar vetëm për xhepat e tyre asgjë më shumë. Prandaj duhet të ikin. They really need to go. And a final question, Dhe për ta mbyllur, pse besoni se një shtet kaq I vogël si Shqipëria vazhdon të bëjë kaq shumë zhurmë në raste të tilla si edhe ai I FBI-s? How come that we are making a lot of noise also in the States? Well, I mean, it's, again, like I said, the timing is such that the FBI is under scrutiny now. It's under a microscope. Kjo histori sapo ka filluar, sepse është sulm që I bëhet FBI-t që po shikohet me mikroskop nga republikanët pasi mendojnë se është keq përdorur më herët. Por edhe sepse ka një ish shtetas shqiptar që I ka dhënë para një ish agjentit të FBI-t dhe këtë se fshet dot njëri. Unë besoj se jetuesit amerikan do të marrin me shumë seriozitet këtë çështje dhe jo si jetuesit në Shqipëri. Kjo është e rëndësishme të shkohet deri në fund. It's only normal.
the question, of course, becomes, where is this going to go? Is the investigation going to go anywhere? I think. Por unë besoj se Agroneza është duke bashkëpunuar pasi nuk ka zgjidhje tjetër, sepse mundësitë e tjera I ka ose në burg, ose penalitetet e tjera, dhe besoj se drejtësia do të zbardhë gjithçka në lidhje me të. When they sit you in a room and they tell you have a choice between going to prison for 20 years or maybe getting off light if you deal with us, that's a decision you look at and you say to yourself, do I really want to be locked in a cell for that long? Mr. Kokalari, thank you for your time. Zoti Kokalari, faleminderit për këtë intervistë dhe gjithë të mirat. Deri and mirupafshim. Pasaj interviste do shkojmë në reklama, por qëndroni me ne, do kthehemi pas pak me lajme dhe me çështje të tjera.